A kanë diferencë nga njëra tjetra? Çështë e programore, a keni parë në program? Zoti Shehi tha do unë me Berishën nuk merret më shumë. Tani, krijojmë subjekt të ri që të basëm gri, të votuesve ta... Se edhe unë këtu do dilnja, si që thate edhe ju, pra arsyeja e krijimit partive janë mos marrveshje më falni personale. Po a përbën kjo një kaos të re, apo një arsye të re, për të krijuar një forcë politike, çfarë si e sjellin këto parti? Asnjë gjë. Pra, tre kryetar partije u ndan nga PD-ja, për çfarë arsye? Programore, politike, kauza, asnjë prej tyre. Janë ndarë nga Partia Demokratike për një fakt vetën, sepse kanë dashur të kopjojnë Sali Berishën, nuk janë imponuar dot, jo për fajtë të tyre, në këtë parti politike, sepse Berisha ty duhet të ndaj mire për gjithmonë këtë gjë, nuk qëndron, edhe i kërkojnë ndjesë gjithë demokratëve që po analizojnë këtë qash, po besoj e meriton një analizë, nuk qëndron aty me imponim. Është i zgjedhur, zotëri. E kanë votuar antarët e vetë. Tani, si mund të krijosh ti një parti të re, vetëm për faktin sepse e uren kryetarin e partisë tënde. Dhe a mjafton kjo arsye për të krijuar një forcë të re politike? Unë besoj që jo. Sepse në qoftë se këto partitë e reja do ishin tre alternativa të reja qeverisë, unë nuk kam alternativë para. Tre parti pa alternativë. Kanë dalë të treja me një program. Si të sulmojnë opozitën reale? Si të sulmojnë... Ku e shikoni ju që po sulmojnë opozitën reale? Po sepse retorika është vetëm kjo. U krijua një forcë e re. Nga fillimi në fund, sulmonin Sali Berishën. Në qofë se dojet një partijere me një program të ri, me një vizion të ri, unë atërë dojë kërkojnë djesë, por nuk e shohë. Nuk kam parë as program, as vizion, as kauzë të re. Ku i ndanë këto partit që u themeluan me Partinë Demokratike, për çfarë ndanë? Vetëm për një fakt, sepse kryetarët e vetë shpalur të këtyre partive, pa antarë, që mua më kujtojnë generalin e ushtrisë së vdekur, apo jo, se janë parti me general, po pa antarë, janë themeluar vetëm për një arsye, urrëtitjen që kryetarët në thonjë zatë këtyre partive kanë ndaj Sali Berishës, po nuk është faji Berishës që është kryetari i Partisë Demokratike. Sepse ai qëndron aty me mbështetjen e antarëve të partisë vet. Dhe këtë e kanë treguar gjithë forumet, shkoni sot pyesni, qoftë në forumet e Partisë Demokratike, apo qoftë edhe në bazë, a e duan apo jo Sali Berishën. Në qoftë se e duan, atëre të kriosh një parti, pse urren ti Sali Berishën, në fakt nuk bën gjë tjetër, vetë se i shërben Edi Ramës. Me dashje, apo pa dashje? Pra i thoni këto janë opozitë e opozitës? Pa diskutim, sepse janë opozitë pa kaos, janë opozitë pa elektorat, janë thjesht kryetar partije që në thelb e theksoj, bazojnë në vetë vete në kultin e individit. Sepse ata duan të jenë një kryetar, një force që s'ka force. To parti janë opozitë e opozitës, apo opozitë e re? Ne duhet se pyetja... Qëfarë të rejë, bretë dhe ma thotë poli që analisti pa vatë, qëfarë të rejë i sielin Shqipërisë? Ne shikojmë gjithën në premisat përgjithshme. Në qëllë se do flistim për zgjedhjet e vitit 2021, ndoshta do isha dakord me këtë qasje. Me qasjen dyshime që i shërbejnë në shumicë e tjerë, sepse kemi patur një vlagë, një opozit e cila ishte shumë afër fitores, vetëm 20.000 u vërtetua, pa i logaritur këto të tjerat që atë për Edi Ramën, të edhe një votë.